Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Një ditë para ditës së dashuruarve, vëllai i madh i ka kërkuar të burgosërve të shkruajnë nga një letër dashurie personit të tyre të zemrës. Donse Luizi gjatë gjithë kësaj kohe nuk ka lënë gjë pa thënë e pa bërë për Kiaren, ai sërish i hodhi dy fjalë në letër. Kiara të dua, po të sërras, shkruan Luizi në letrën e tij drejtuar moderatores. Me sa duket kur nuk i kërkohet, por i vjen natyrshëm Luizi thot shumë çka, ndërsa në një situatë të tillë me urdhër nga lart, ai ka zgjedhur të shprehet shkurt dhe qartë. Kujtojmë se para dy ditësh, u fut një zarf në shtëpi, ku në të thuajse Luizi, Olta, Armando dhe Kristi vazhdojnë të njohin rregullat e kësaj loje, dhe njëra për të cilave është diskutimi për nominimet. Për këtë arsye, ato u penalizuan dhe u burgosën në një farë mënyre.